Një aksident u regjistrua mbrëmjen e sendës në aksin rrugor Lezhë Shkodër pranë kryqëzimit të gjatrit. Në aksident janë përfshirë dy automjete dhe përpasoi ka mbetur I plagosur një person. Personi plagosur është dërguar me urgjencë për ndihmë mjekësore në spital. Ky ishte aksidenti I dytë që ndodhi në të njëjtin vend një ditë më parë me një bilanc 3 persona të plagosur. Ndërkohë për të dyja rastet po vijnë hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethana të këtyre aksidenteve.